kam intervistuar Violeta Manushit. Që jetonte varfërisht, por që ishte e mrekullueshme. Edhe në përgjithësi këto aktoret, si Drita Pelinku, si Violeta Manushi, të gjithë e kishin ëndër të vdisnin në skenë, por e patën jetën aq sa zgjati dhe nuk harroi vajzën e Drita Pelingut, kur shkum ta vizitonim në spital bashkë me të ndjerën Meri Lalaj, që në priste aty vajza Ora Pelingu dhe tha, po ju bëj Betha, do takoni Dritën, mos janë ngrini mendjen që do luaj prap në skem, nuk ka për të luaj tërma. Kështu që ju lutem, mos e gënjeni fare, sepse do shgënjehet shumë. Dhe ne u futëm, na ishte mbyllur goja, edhe e kaluam bukur atë, ndërsa Drita na recitonte, aty e shtrirë në krevat, sepse donte të mbante kujtesën e çmonte shumë.